Jemi të kapitulli rrima elektrike, ndërka që të pytja që është rrima elektrike tash e disa orë jemi duke seruar për të arritë deri te definicioni përfundimtar se si mund të përkufizojmë rrimën elektrike. Seruam se se cila lënd është ndërtuar prej grincave, ndërka që grincat janë të ndërtuara prej molekulave e molekulat janë të ndërtuara prej atomeve, ku fjala atom thamë se rrjedh nga gjuha greke atomos, që mendohej në atë kohë se është i pandashëm dhe për këtë edhe u emërtu atomi me këtë emërtim që do të thotë atomos i pandashëm. Por, më vonë u vërtetu se dhe atomi përbëhet prej grimcave dhe më të vogla, të cilat grimca janë në bërtham dhe quhen protone e kanë ngarkesë pozitive, dhe zbashku me to janë neutronet të cilat nuk kanë ngarkesë elektrike, ndërkaq në mbështjellës të atomit janë elektronet me përjashtim të hidrogenit që është vetëm një elektron edhe një proton e një neutron, ndërkaq të atomet të tjera janë me nga 2 e më shumë elektrone, protone dhe neutrone. Me qenë se numri i protoneve dhe elektroneve është i barabart dhe ngarkesat elektrike të protonit dhe elektronit janë të njëta, atëhere edhe atomi është elektroneutral e që atë elektroneutralitet të atomit në kimi e quajmë valencë, ku së cili element kimik është zero valent në gjendje të lirë. Për shembull, hidrogeni i cili ka vetëm një proton në bërtham dhe një elektron në mbështjellës, ngarkesa e tij është zero, sepse një proton dhe një elektron matematikisht është zero, prandaj themi se hidrogeni, sikurse edhe të gjitha elementet tjera apo atomet tjera, janë me grimcë neutrale apo asnjëse për nga ngarkesa elektrike, që themi se janë zero valent. Po, elektronet janë të lidhura me forca tërheqëse me bërthamën e atomit, e disa prej atyre atomeve, duke ndikue forca e jashtme, mund të lën atomin dhe të lëvizin në për lënd. Dhe në atë rast, elektronet e tila njifen si elektronet të lira. Pra, në këtë figurë, si që kemi paraqit, supozojmë se është një metal, ku me këtë ngjyrën e zezë, supozojmë se kemi paraqit atomet, ndërkaq me ngjyrë të kuqe dhe më të vogël janë elektronet e lira, të cilat rrëshqasin në për njëtë atomeve dhe bëjnë lëvizje të lira, të cilat emërtohen në bazë të lëvizjeve të tyre si elektronet të lira. Pra, elektronet e lira janë ato elektronet të cilat, për shkak të ndikimit të forcave nga jashtë, mund të rrëshqasin dhe të lëvizin ndërmjet atomeve, dhe elektronet e tilla njihen si elektronet të lira, të cilat me shigjet për paraqesim drejtimin e lëvizjes së tyre, që ato kanë drejtim dhe kohë të ndryshme, për çka edhe lëvizja e tyre është e njohur si lëvizje kaotike apo lëvizje jo e orientuar. Dhe këto elektrone të lira të cilat lëvizin, në realitet janë transmetuesit apo përqyesit e rrymës elektrike. Elektronet të lira më së shumti gjenden në metale, për çka edhe ato janë përqyesit më të mirë të rrymës elektrike. Do të sqarojmë se çka quajmë rrymë elektrike. Kur elektronet e lira i nështrohen një ndikimi të jashtëm, ato kryen lëvizje të drejtuar apo lëvizje të orientuar. Kështu mund të përkufizojmë se çka quajmë rrymë elektrike. Lëvizja orientuar e elektroneve të lira në për një përcjellës elektrik quhet
rrymë elektrike. Pra, lëvizja orientuar e elektroneve të lira në për një përcjellës elektrik quhet rrymë elektrike. Shohim këto elektronet e lira nuk janë të orientuara, prandaj që të përcjellin elektricitetin, këto elektrone i detyron forca e cila do t'i orientoj të gjitha të lëvizin në një kah duke rrëshqitur brenda këtyre atomeve dhe ato në atë rast paraqesin në lëvizje të orientuar dhe lëvizja e orientuar e elektroneve të lira në për një përqyës për një kohë të gjatë quhet rrymë elektrike. Prandaj, si që shohim tani, elektronet janë të orientuara të gjitha në një drejtim dhe kah, dhe drejtimi dhe kahu i lëvizjes e elektroneve është nga poli negativ, kah ai pozitiv. Ky kah i rrymës në fillim mendohej se është nga poli pozitiv në atë negativ. Për arsye se në kohën kur është zbulur rryma elektrike, nuk është ditë për strukturën e atomit. Dhe më vonë kur zbulohet struktura atomit dhe definohet qarë se kush është bars i elektricitetit, atëhere shihet se elektronet e lira janë ato të cilat e bartin elektricitetin dhe ato lëvizin nga poli negativ ka haj pozitiv. Kështu paraqiten dy kohe të rrymës dhe si tani të përmirësohet lëshimi teknik i cili është bërë kur rryma elektrike është thënë se shkon nga poli pozitiv ka haj negativ. Për të mos hudh poshtë atë ide të rrjedhjes së rrymës elektrike, lëvizja e rrymës elektrike pej polit pozitiv ka haj negativ quhet kah teknik i rrymës elektrike. Pra, njifet tani si kah teknik i rrymës elektrike, kahu prej plusit ka minusi apo prej polit pozitiv ka haj negativ. Ndërkaq, nga minusi në plus që shkojnë elektronet, quhet kah fizik i rrymës elektrike. Tani janë të njohura pra dhe të pranuara dy kahe të rrymës elektrike, kahu teknik dhe kahu fizik i rrymës elektrike.